se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Tani zemrën ton do t'ja japim atij, the one and only është Avokat Ngjela, ja kemi dhënë me kohë. Tema është si mendoni, nga dallon një politikan nga një hajdut frymëzuar, nga një video shumë e bukur e fiks fare, disa vox pope të cilat foni i bën shpesh herë në rrugë duke pyetur njerëzit. Alo? Alo? Mirë se erdhe avokat, si je? Po lutet, më vjen keq tani, nuk dua dy shek. Po lutet. Po çfarë? Po pse do na shash një herë? Top Albania jeni? Po. Si je Adila? Po. Tani një politikan ndryshon se më mori kjo e dy shekut edhe. Po. Mbyllja dy shekut, thuaj kam dy shek. Se politikani ndryshon nga votat e para. Gjithmonë kur ka vota, se kështu thotë Sofokliu i madh, që kur ka vota ka dhe korrupsion. Pa. Apo jo. Hajduti nuk votohet. Hajduti është i përjashtuar nga shoqëria. Okej, pra e përjashtojmë faktin që një politikan mund të jetë edhe. Tani un kam një pyetje për zotin Gjelën, duke qenë që një politikan nuk është një hajdut, a duhet të jetë 100% i sinqert, sepse un kam pasur miq që kanë konkurruar për poste rëndësishme politike dhe nuk kanë fituar. Kështu që a duhet të jetë i sinqert 100% një politikan? Dëgjoj tani ti Elona. Një politikan mund të bëhet hajdut. Një hajdut nuk mund të bëhet politikan. Të lutet, mos t'i katrojmë. Mos t'i katrojmë termat. Nuk bëhet politikan, një politikan bëhet hajdut. Një politikan, absolutisht, nuk duhet të jetë i sinqert, nuk njën popullit të merë turma me vete. Pra unë t'jem shumë dakord, të premtimet elektorale t'i bëjmë. Pra t'i ish 100% i sinqert, nuk bësh politikan, nuk fiton dot postet të rëndësishme. Absolutisht jo, por ndryshe si do fitoj Big Brotheri, o kupton? Ua. Po që lidhje kishte Big Brother në këtë mes? Po sepse në filozofinë e studimeve të kujdotës, Big Brotheri është një ansambull, një arenë e madhe. Dhe fiton strategu më i mirë. Opozita, dikush është strategu, dikush është lideri, politikani, po tjetër. Po hajdut nuk janë. Pra duhet të jesh strateg për të fituar një garë, si pas teje. Kusë të thafë mojë që nuk janë hajdut? Kusë të thafë që nuk janë hajdut? Janë hajdut zemrash. Zemrash. Si pas te, kush është ai politikani që na ka vjedhë zemrën? Neve na ka vjedhur zemrën, kush, politikani? Politikani, gjithmonë. Patos nano. Po, e vërtet. Po, në nanos tani, të thotë drejtën, ka një farë, se në nanua, të thotë unë basë përkëtim që flasu tani, po unë jam avokatë. Long live nano. Në fjarës, nano të ka qënë edhe i dutë, edhe politikanë dhe të gjitha. Pa tjetër. Po, e donim, ashtu si që ishte. Unë mendoj që e donim. E kishe në metaforë, besoj, hajdu të zemrash, apo jam? Fatkesisht, bjom edhe portofoli. A, për të lutëm tani? Ma dhe fatkesisht, këtë popur ka dashur dhe shokun diktator, dikur. Po, që nuk e, ashtu, të lutëm, më kumëton? Kush e fitan në arenën e Dancing with the Stars, si pas teje? Kjo më e gjigjari, kjo e gjigjarve. Po, Gjigjari është në juri, nëse nuk e ke vënë re. Është komisione, komision votimi, po, të si gramonë. Komisione, pa. Do të fitoj, kush është më shumë ajdu të zemrë është aty? Do të fitoj, ajo, supa e Kosovës, ajo, pesoj. Pa, jo e eliminua. Jo, Fifi, e ka për Fifi. A, e ke për Fifi, me ndovar se te për... Ajo me që i këndonë, mora fjallë, ku di unë që i këndonë ajo. Marova Masteje. Po ajo që fiton, se marova. Mendoj unë tani, se e pash videon tuaj që politikani ka ngjyra, ka dhe pa ngjyra. Lutem tani. Kush janë këta pa ngjyra? Po tani lulit i humbin ngjyra fare, mendoj unë. Kush? Lulit i humbin ngjyra fare. Imagjino, unë po them kush. Po unë se kam probleme, se unë flasë mojtë i alketa mojtë, të lutem tani më vjen keqë. Tjetër, unë mendoj që ngjyra i ka humbur gjithë opozitës. Unë bitani opozitës, unë bitë se ja përritet me ty këtë tjetëri. Të lutëm të një.
Okej. Okay. Mm-hmm. A din kush është hajdute? Zemrës? Jo, po janë. Udo? A din kush vjedh zemra? Grida Duma. Oh, e duan shumë Grida Dumën. Aty më rri, ë? Aty më rri. Na lota tani Grida është, më ka vjedhur dhe mua Grida. Grida më ka vjedhur dhe mua. Grida na ka vjedhur zemrën të gjithëve, me thënë të drejtën. Ju bëj një pyetje tani të vajzani, të se audi emrat po bëkot të kurrë. E dim që je shumë karizmatik në komunikim. Tani nëse Grida do ishte në karrige sot. Ju si mendoni që do vitte? Do vitte Grida po ishte në karrige? Zemrat e sigurt që po. Po tjetër. Ajo nga që nuk ka vjedhur dot është bër, është tërhequr. Ka politika. Ju vet për shembull, sa Grida Duma jeni juve? Sa Grida Duma? Nga pamja nuk jemi dhe aq, me thënë të drejtën. Nga njëshi te Grida Duma jemi tek 7. Un jam te 5.5. U mendoj ti Jonida, ti e ke të folurën si Grida. Me vërtetë kam pasur studente un. Po. E ke pasur studente? Ja që mësojmë diçka të re për ditë. Un tashti të rrim shtrëmbër, të flasim shtrëmbër. Më kupton se ka kemi që në juaj. Po. Grida ne kam mësuar un të flas. Ti, jep edhe leksione ndërkohë. Mirë, do më mësosh mua të flasi? Do të mësoj të flas. Do vjerësh në një bankë që të paguash mua se. Je i shtrenjtë. Se unë dua të mësoj të flas shqip. Po Jonida, çfarë po thojë? Mirë. E merr përsi për Leilën, ta mësosh. Public speech quhet. Nëse Leila premton ti hy politikës me mua nesër. Po. Politikës, po, do futëm në botën e politikës. Pse jo? Po, do bësh hajdute pastaj, Lila. Zemrë, hajduta gjithmonë. Po, zemrë është, po. Të japim, të themi dhe fjallën e fundit se duhet tiki se po më mërë prap kjo e pyshekve. Po, bëjtë të fala. Si ja ke registruar numrin, mos e hapë? Jo, kjo e atyre. Okej. Që të jeni hajdut, duhet të keni nevoj të mërni. Po kur se ka shpirtin e pasur se deshe nga trova. Fjalën do kupton ti nuk vjen dot. Nuk vjen dot ti nuk e vjen dot ti. Zoti je shumë të drejtë, jam shumë dakord. Para se ta mbyllim dhe të vijosh me dyshekët, na jep një strategji për jetën, se triumfojmë në jetë. Nëse doni dyshek të mirë, merrni këtë që po më merr mua në telefon. Hajde tani. Paçim, faleminderit për këtë ndërhyrje. Ishte shumë interesant opinioni i avokat Ngjelës. Na dha një tjetër botë kuptim sa i përket politikës edhe hajdutllëkut. Nuk kanë lidhje, por edhe lidhen shumë. Unë të paktën këtë kuptova. Nga këto opinione. Na ndryshon në horizontin. Po, ne zgjeron shumë horizontin. Do të shkëputemi për pak, sepse kemi publicitet në Top Albania Radio dhe rikthehemi sërish me se ka me ty një tjetër temë dhe të tjera opinione.